është jetë mbyllur këtë tashmë. Jo, kjo nuk mund të shndrohet në një debat apo bisedë teknike. Sepse asnjë nga përfaqësuesit ndërkombëtar nuk e diskuton këtë si një problem administrativ, si një problem burokratik, si një problem financiar. Të gjithë përfaqësuesit ndërkombëtar, të cilët çuditërisht për herë të parë janë unik, pra Parisi, Berlini, Bruxelles dhe Washingtoni janë në sinkron për sa i përket kësaj çështje. Dhe kanë një fjali. Zëdhënësi i qeverisë gjermane deklaroi: mos i hidhni benzinë zjarrit. Mos shqip se kaq, nuk ka se të shplasim më shumë. Pra, të thuash mos i hedh benzinë zjarrit do të thotë që çdo lloj konflikti që do të krijohet më pas. Pra, sepse sërbët e kanë pritur këtë ditë. Sërbët janë gjithmonë në pritje duke të monitoruar që të gabosh. Nëse sërbët do krijojnë një konflikt pas kësaj, ndërkombëtarët dhe Perëndimi janë pozicionuar. Hedhësi i benzinës është Prishtina dhe Albin Kurti. Tani të vim të një çështje madhore. A ka 2 vjet ky njeri që është në dialog me Beogradin dhe është duke nënshkruar një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, pse prej 2 vjetësh nuk e ka kërkuar që në projektin franco-gjerman apo në marrëveshjen në cilën verbalisht ka rënë dakord në ohër, të kërkonte që të futej çështja e dinarit dhe institucioneve paralele, shkollave dhe çert. Ky është problemi numër 1 që ka sot Albin Kurti me Perëndimin, se po i pret në bezë me marrëveshjen që duhet nënshkruaj, që duhet implementoj, sepse çfarë ndodh? Vonesa në kohë nuk dëmton Serbinë, Beogradin dhe Vučićin. Vonesa në kohë dëmton Prishtinën dhe Kosovën. Vonesa në kohë dëmton Kosovën dhe sovranitetin e saj, sepse problemi është brenda kufirit territorial të Kosovës, nuk është në kufit territorial të Serbisë. Dhe nëse ne nuk e zgjidhim këtë konflikt sovranitetit territorial, urgjentisht brenda këtyre muajve mund të kemi probleme me zgjedhjet që zhvillohen në Parlamentin Europian, të cilat priten të dominohen nga euroskeptikët dhe nga lëvizjet nacionaliste europiane, të cilat kryesisht mbështeten nga Moska dhe Rusia, dhe mund të ketë një qasje krejt të re dhe ndryshe anti-shqiptare nga një parlament i ri europian, dhe zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat mund pritet një rotacion politik dhe sigurisht një rotacion politik në SBA mund ta dëmtoj Kosovën, mund të ketë një qasje të re jo shumë miqësore ndaj Prishtinës. Okay. Sepse edhe Albin Kurti është pozicionuar pro Bidenit dhe kundër Trumpit. Ka shku dhe ka bërë fushat para shumë kohësh pro Bidenit, apo dihet botërisht kjo. I bërë thirrje shqiptarëve të Kosovës, votoni Bidenit. Dhe e ka lëvizjen e tij dhe qeverisjen e tij pozicionuar me administratën e Bidenit. Çfarë ndodh nëse vonohesh në kohë në këtë marrëveshje? Dhe të shtrojmë një pyetje që është shumë e zgjithshme. Po të ndiqni sot Parlamentin e Serbisë, kuvendin në Beograd, po, të gjithë deputetët të opozitës serbe, akuzojnë Vučićin si bashkëpunëtor të Albin Kurtit. Dhe pyetja shtrohet: në këto 2 vite, Vučići u forcua apo u dopsua? Vučići fitoi zgjedhjet përsëri në Beograd dhe në Serbi. Vučići forcoi marrëdhëniet në këto 2 vjet më shumë se kur me Washingtonin dhe me Brukselin. Pra, në këto 2 vite të përplasjes me Albin Kurtin, Vučići ka dalë fatkeqësisht, ndonse me një qeverisje të inkriminuar, ndonse me krime dhe korrupsion, ndonse me lidhje me Pekinin dhe me Moskën, ka dalë më i fort, qoftë në Perëndim, qoftë në Serbi. Pra ti bie dakord me opozitën serbe? Jo, nuk bie dakord. Unë flas për fakte. Okej, okej. Unë lexoj faktet, sepse unë nuk jam as deputet, nuk jam as politikan, unë jam një opinion bërës, i cili e njoh mirë politikën, e kam votuar dhe mbështetur Albin Kurtin, 14 vite në opozitë. Dhe kam të drejtë morale që ta kritikoj kur sot, është në qeverisje. Pra, jam nga mbështetësit. Okej. Okay.